Magjia alpeve shqiptare mirëpritje për të 22-tin vit në qafën e Bërdelecit në fshatin Lëpush të Kelmendit, Logun e Bjeshkeve. Promovimi traditave, bukurive të kësaj zone dhe i vajzave malësore në territorët shqipfolse brënda jashkufirit është fokusi i këtij organizimi që përkon me rikthimin e adhete emigrantëve të shpërndarë në përbot. Pikërisht në këtë log, ku mlollen miqe e personalitetet të ftuara, banor të malësisë së madhe, ka qenë një kishë vogël para vitit 1967, në oborin e së cilës, vijonte të organizoi logu ku gratë evidentonin bukuritë e paraqitjes së tyre e burrat shkallësinë në garat e lërave popullore. Sot ende tradita ruhet, ku përveç këngëve të mbërritura nga thellësia shekujve, nuk mungojnë interpretime të reja që koha i ka sjellë me zhvillimet e saj. Së malësisë e fitoi vajza nga Hoti Luljeta Dekaj që simbolizon kështu në petkun e Gjubletës, malësorën e këtyre trevave që spikaste me hieshin dhe bukurinë e saj. Me çmim të dytë u vlerësuan Sindi Preldakaj dhe Benardeta Marinaj, ndërsa çmim të tretë Martina Gocaj, Kristina Marvukaj dhe Estela Plumbaj. Në këtë log malësorët u shpërndan duke marrë me vete knarsinë një tjetër takimi më të bukur empor dhe duke lënë sërish takim për vitin e ardhshëm me të njëjtin bashkim që i mbledh në trojet e të parëve. Logu i 2020-s nuk u zhvillua për shkak të pandemisë, prandaj edhe organizimi i këtij viti mori një rëndësi më të madhe, pasi ribashkoi të gjithë në mbukurinë dhe hijeshinë e Bjeshkëve.